Un jam një parendi, që në shtatorën më është prishur shpia nga tërmeti dhe kërkoj njim nga shteti që të njimoje. Shpia e pa banushme, atje kam jetu gjithë jetën. Ju kanë ndihmuar, ju kanë sjellë ndihmë, ju kanë dhënë bonus? Kanë vetëm nga pronë një herë ndihmë ai bashkisë. Po bonusin për sa i përket rregullimit të shtëpisë? Jo, akoma. Ku jeton tani ti? A? Ti ku jeton? Jo, këtu në barak, këtu. Unë gatuj këtu me bubil gozi kur është nxehti, mrapa do njëzi sobën. Do baj fajin e kam këtu, kërvatin atë, rrobat i kam atje për te. Drut janë jashtë, që të bëjmë që kështu është? Shpia ra për dhe, ku të shkujmë? Të barathën ku e ke gjetur? Tu, kam bledë drasat, edhe më kanë dhënë kumëshit, më kanë falë të drasat. Shpia ju e ndërkohë është e pabanushme? Është e pabanushme, nuk jetohet brenda. Po qadër ju ka dhënë bashkia? Kam qënë 50 herë, kam qënë të bashkia, të emergjensat, edhe nuk ka një mon njeri ishë. Njofin gjithë ata që i kam bëzdisë. Po që ju kanë thëmë për shpinë? Do shëmbe? Do bojmë, i kam bojnë letra tonë, nuk e di. Dhe nani nuk keni marrë lekë për këtë? Ja, ja, ja. Për të rindërtuar shpinë tuaj në fundë të rindërtimit, jo? Akoma, ja. Ne presim nga shteti, po nuk ka shtetë, nuk. Unë kam frikë që së dëma bëhe njëri shpinë.